Të nderuar mysafir, zonja dhe zotrinj, juria e festivalit ka marrë vendimin e saj. Gjithë ne po shpresojmë që kanë marrë vendimin e drejtë, kanë pasur bukur të vështirë, sepse ka pasur grupe, ansamble, rapsodë që kanë performuar mrekullisht në këtë skenë madhështore. E përveç 15 çmimeve të festivalit, juria ka vendosë që të ndëroj me mirënjohje edhe 8 grupe dhe ansamble, e do të aftojmë edhe drejtorin artistik të festivalit që t'i ndaj këto mirënjohje. Ali Gashi vjen në skenë. Profetove mirënjohjen e parë, mirënjohje ka rrier vëllezërit Kryeziu Vleçari. Nëse janë këtu projektojnë, vëllezërit Kryeziu Vleçari. I përshëndesim me një duar drokitje. Pra mirënjohja dytë, mirënjohje bashkimi kombëtar AKV Shqiponia Saraj Shkup. Nëse i kemi përfaqësues... Pra AKV Shqiponia Saraj Shkup. Nëse i kemi përfaqësues nga Shkupi këtu, i lusim dikush nga talet në gjithet në skenë për të marrë edhe këtë mirënjohje. Ske ju e se vjene e në Ja, po vjen Shkupi. Urime Shkupi. Mirënjohje e tekstit më i mirë, grupi Dervish Shasha Deçan. Hajde pas Mustaf. Mirënjohje grupi me autentik AKV Ardhëria Gjakov. Hajde Blerina Ametaj. Mirënjohje loja me originale AKV Folk Trevar Tiran. I presim edhe Tiranën me duar trokitje për të marrë në rinjojen. Pra kem mirënjohje këndimi me autotiktor, këndimi me autokton, Ismet Demaj Islam Haskaj. E kemë pasin Ismet këtu. Vazhdoj me mirënjohje tjetër, do t'ja dorëzojmë zotit Demaj mirënjohjen në një rast tjetër. Mirënjohje AKV Dardania Tropoj. Mirënjohje nderi festivalit shkon në Shkup Selajdin Miftari. Këto këtë u shërbjot një ullamë shëshinu. Falemderi Talit, urime suksese gjithë juve që jeni shpërblyer me mirënjohje. Falemderit për kontributin tuaj të vazhdushem këtë festival. Mirë atër, jemi tek çmimet, janë 15 çmime. E po e nisim kështu me radhë nga çmimi i 15. Çmimi orkestra më mirë e ka fituar Shoqëria Kulturore Artistike Shot Galica Drenas. Ftojmë kryetarin e familjarëve të dëshmorëve, zotri Xhavet Jasharaj, që ta ndaj këtë shpërblim.
Një dua krokite. Urime drena si, suksese, falimderit. Juria ka vendosur edhe për zërin më të mirë në këtë festival. Shkon për Gjovalin Pronin nga Tirana. E lusim zotin Pronin, e se është këto, letë në gjithët në skenë për të marrë edhe qmimin. Njeri të ftojmë zotri Najt Hasanin që të ndaj këtë qmim. Një duar të rokitje. Urime, takzoni qmimin. Për duetin më të mirë, juria unanimisht ka marrë vendim për vëllezrit Sejdiu nga qyteti i Tetovës. I presim vëllezrit Sejdiu në skenë nëse i kemi në publik. Dhe ftojmë rapsodin e miljor, Ymer Sefa, që të ndaj këtë shpërblim. Sigurisht për e ndo një porosi që të mos harrojmë vlerat kombëtare. Mirë, i urojmë edhe vëllezrit Sejdiu nga Tetova për shmimin dueti më i mirë, e sigurisht edhe një instrumentist ka qenë më i mirë në këtë festival. Këtë shpërblim e merë Gent Hoxha nga Drenasi. Gent Hoxha e lusim nëse është dikun letë në gjithet në skenë për të marë edhe shpërblimin. Këtë shpërblim do e ndoj Fatmir Makulli. Sigurisht, ansamblet duhet të jenë të kompletuara edhe me veshje, edhe me elementet të tjera. Juria shumë mirë ka vlerësuar gjitha këto, andaj ansambli me i kompletuar është shpallur ansambli Tinguj të Vendlindjes Tago. Dhe këtë çmim ftojmë përfaqësuesin nga OVL-ja zotri Hajdin Balaj që të ndaj. Dikëm nga Stagova nëse kemi ndur. Shoqëria kulturore Det Gjoluli nga Tuzi merë shpërblimin dhe çmimin për veshjen me autentike. Në e kanë cilu një atmosferë tjash zakonçme nga trupoja, ishte shpresart me mija, i cili ka fituar çmimin Valtari më i mirë. Ftojmë Gjon Frokun që të ndaj këtë çmim. Urime e trupoja. Urime. Kon ansambli Drenica Skenderaj. Ftojmë që këtë çmim të ndaj Deli Metalia. Urime e suksese. Çmimi për interpretuesin më të mirë do të shkojë në Malisheu për Taulan Gashin. Bravo. Këtë çmim e ftojmë dekanin e Fakultetit të Arteve të Prishtinës, zotri Agim Selimi.
Një duart rukitje. Ka dhe plot shmime të tjera. Do të kalojmë tek grupi me emir rapsodik. Ky shmim juria ka vendosur të ndaj por me emë Krasniqin e Gani Maralin. Këtë shmim eftojmë këngëtarin Halit Gashi që të ndaj. Urime rapsodve, jetë të gjatë dhe shumë vitat e tjera në skenë, urojtë ju kemi. Do të ndajmë edhe një çmim tjetër për veteranin e festivalit, e ky çmim si vjet do t'i takoj Shaban Baksit. Ftojmë Iber Elezaj që të ndaj këtë çmim. Në vazhdim. E këtë shmimi takon ansamblit Lungjeria Gjirokastër. Ftojmë zotri Dibran Fyllin dhe zotri Skender Merturin që të ndajnë këtë shmim. Zotri Dibran Fylli ka qenë jashtëzakonisht i angazhuar në festival. Skender Merturi është drejtori i drejtorisë për kulturin dhe sport në Klin. Urime e Gjirokastra. Një duart rukitje për Gjirokastrën. Vendi i dytë sonte do të ndahet për shoqërinë kulturore artistike dëshmore të kombit Kastriot. Këtë çmim i ftojmë që të ndajnë kryetari Zenon Elezaj dhe nën kryetari Besim Hoti. Një duart rukitje. Krasniqi. E këtë çmim, juria ka vendosur se do t'i takoj shoqërisë kulturore artistike Shot Galica Drenas. Një duart rukitje. E këtë çmim ftojmë Basen Halil bashkë me Basen Rifat që të ndajnë. I presim me duart rukitje në skenë. Shumë duart rukitje, ju lutem. Presim një duart rukitje edhe më të fortë nga publiku prezent. Faleminderit. Faleminderit shumë. Presim edhe një fotografi të përbashkët. Urdhëroni të gjithë pjesëmarrësit, fitues. Të nderuar spektatorë, këtu po e përmbyllim edhe natën e tretë, natën finale të festivalit folklorik i Këndojmë Lirisë, duke u falendëruar të gjithëve, po ndajemi këtu bashkë për të lënë takim vitin tjetër. Gjithë të mirat, natën e mirë.